Kujen youtubera, kujen e gamera, mirë sërët në Gamecast TV, unë e me të si jëmë qëtu me Lisin edhe me Arbin Mario Kart, ma mirë t'i këshë i marë ato kjeret vogla, qërë një veç farë mapi i mirë, i bukur, po t'i pushon sytë. Arbër! Oooo! Qërë që ka u bo, zëtë nija Djegi? Më shpisi, shko më shpisi. Eee? Bust! Zëtë nija t'ka Djegi. Ku je arbër? E ki bustin, një një shpëprek, dzinge dhe shpëprek. A po, a? Po. Se pas na dit, që kjo jam za po mësën, a? Ose raketa ti ki. Për një vea, edhe mund është mi vop. Që tash du të me mo raketen. E gjuna ta, edhe në është të rëmë. Qëtar? A, se ka. Në lisin, disin, bas du me gjujtë. A të kapi lis? Se kapi. Që është gjuën raketat mori që do? Me analog, veç e shtyp. Aha. Kuku. Që ke lisi u mbush me armë full. Spon vynë mërë raketat. Delë prej i rrugë, Arbër. Kape, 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 kape. Qere ku ka pështu e shkaj poshtë. Arbër, jam tutë në zonë, jam tutë në zonë. Taq, bra. Ka o këtë jetëri. I ka unë e bacë. Ju përshënës. Shihemi në basë një qimi. O, kuku. O, përshënës. I e përshënës. Pa mirë ti këshim marë që ato Mario Kart. Ato kjere dvogla. Shkojmë edhe me një lap. Hajde mo, qau puna jote gjashtu e. Puna kujda? Që më shpinë mëre? A ti në lisit mo. Se që të buni e, po edhe ti meri rrugës edhe prishi. Tash, tash dhvi, fred. Tash u bombardoj me juve. Sto lapa jenë ato? U kryu edhe një lap është që. Ti sonë të DNF o petë po getë. Mere busim. DNF King. Lisi o kam... O kam cilët... Ofer po mërin. Po do të me pështu me ik. Gohë dole. Ka jelis? Bet, bas. Ka e ti orgër? Ta shlovi, qa e disin e kom nga. Fryje, fryje me bombe. Qa dhune e kom lisin nga. Ha, radi kush. Ka fut bombe qështu qe. Gati jo mu kry ma. A de kryu. Tu të finish. La finito. La tutti. Ești kam përkër shumë, ej. Vinish, vinish, vinti. Shkojmë te... Për fundu ka dole. Po, ha? A më nëshpë dole prekirit? Po të ushtu ngojt, ha? Ka dole, ka dole, del. Po e ha? Qërë kjoj Hamza, po thot... A ta përfundoj une? Me dole une pikerit. Ja? Brava. Jena qëtu une, Orbre, Lisi, edhe Bebjo... Background, Hamza o qëtu me mu, pia lisim na qëtu. Hadë të dikush, djatas majtas. Qëka kjo, katër pëllec? Ja, zë në majtë. Katër ylla. Ha? O, o. Qa do të me bo qëtu? U, këshik shëv, për mi stadion këtë zjernë. U, me të rogë. Mo, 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 mo. Jo. Bra. E qëka do të me bo qëtu, veç më cilë qështu që, ha? Isha Allah rogë për një e tjetërën. Aha. Na jërëm ja i një një tjetërit, a? Pra më dojë, ti shkone dhe lisi del ti i nga teki. Ju! E përfundova unë, shkova. Ku? A në gjithë unë? Ja futa e.
I pare lisi dul, bona unë gabim. E pse o avrajine mbas meja, qërë unë e po i majta stash. Po të ngu si djarë stasina. Ate lis, ngullu dika. Ngullu ndikom. Ja, vështë nëse, ooo. Shtyë arbër, shtyë. Bra. Së mundesh. Shtyë. A pështeja? Me shtyë zënë tërnën, apo? Po. Po të na ikë për pak. Kështë policia zdika janë. Qështu që? Le bësh policia. Le mërë policia durët në altë jonë. Qështë me qëllu bashkë me këta lisin edhe një janë e najrë. Ja, bonë e më roke e pashënë. Aha. Po jo, tashti i kryve që të parin vendë. Tashti ti. E po të fatin zemra jenë. Fati o të të njëk. Fati o të të njëk, se unë e rash. Hinë që aty djek u arber. Kallu. Sa gjira duhet mi bo na që tona më djallë? Dy lapa, asë të... Po një, asë një su kry. Usil. Po dhe? Current lap. Aha, nuk më ki ikë shumë, nuk më ka ikë shumë. Këtu du më konë edhe gaga, edhe më zdikë, më sa njerë. Edhe këta tjerë, kur e marin këtanë, kismet. Po dhe? Him tonë gara, që radi kur? Arabe, a? Dhe kur je ma shumë, ma mirë është. Po po naj gara, se s'kira. Aj gara, dhe se s'këm rratë. Koku, prejtë më rratë pak ikë shumë rogë. Nuk bjen ti! Nuk u të zënë me rati. Që kush o të fitru që ashtu? Që pëmbit komra e. Ku? Ajde drejt. Kush o që të? Ku drejt? Une. Mom qite jashtë. Tash kur të nxënë edhe orbri. Ajde orbër të le dyti. Qërë orbri, qërë? O, kështë rrë. E me bo me rrë aty mu pjek? A e një rrë në erë, ja? Jo, bjeti, hajde. Që sash i mu pjek? Sash të kështu e kom ftoft? A për kini ju ftoft? Që? Qërë kushëm që të po është me? Eja, qësh do të me kry mërë vla këta? Halo, e nëz një lapë su krya, qësh? Për t'ja ndrajone një arë mëre? Këti veç. Veç jena tu u cilë. Ashe lapi madhe ke. Veç shtu kjo ka mo sila. Po veç, a do të me kry që to? Tash du me provu diqka. Me shku ka ona tjetëra? Jo, me shku drejt. Se këtu po t'a qelë rrugën drejt. Drejt. He. Ty bet divsha. A hini dik... A hini, a? Po. Mirë. Qa s'ka? Po hini lap dyt. Ku ton kjo... Ton kjo map koka? Ha, që ta shina une. Du me thonë nuk je shumë... Lapa i kena. Edhe 17 lapa i kena. Sila. Që aty jetu hup ti sekundat, kur silesh edhe kur bjen. Veç njera ki me ra. A me jo se jom cilë të mirë, përma. Aha. Jom cilë. Që shfarë pa mje pash zote qëtu? Më të bërë me rogës. Komon të t'apel? Gjy ma pel, kap ma tërë, t'apus ma fel. Mësë traumatizë hamë zëmre. Ty bej nëse e ka kap kjo, që akëm thonë. Shkojmë. Sovjetiko. Gjosh! Shto? 8, 9, 10, 2 muj bën... Aaaa! Qës mujta! Mo, jëm ka du me dalë! Jëm ka du me dalë jashtë rrugë! Mo, më zden! Oh my god! Vita!
Aia e pove! Vite! Aia e pove, pove, zote! Aia e pove, sto! Cu! Cu cea cum voi! Ka jeni? Qysh kom pështu e? Cil dika. Orber. Së mundën i me ditë qysh kom pështu. Explode. Parkour. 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 Orber ka është burë. Edhe ti shumë ki i kështë ashtu i ti në lapa. Qe. Ishala jeti që kjo. Ishala e ti që kjo. Ishala e ti që kjo. Ojo. Ti e që kjo. Qërej. Dole i pari. Ha, prit. Jo. Ate shpit. Qërë për pak. Ha. Unë tash i pari. I dyti që ka bot këtu. A dhe ka pe kvesën i pari shuj. Jo, i pari. Yes, që? Që shmërë që shtu? I pari, kur do më kry? Që ta shune? Njeti na të shku. I dyti e ta shtë komik pak. Ku jëmë ka du me bondesh, jëmë e dikon në doket. E ka përceva. E një arber që ta, rrëtulloma. U, mo! Mo, arber, mo! Qaja? Ku, kom hu pak sekonda qëtu. Yes, i pari. Më pëm shku në first. Qëta shu në i pari. Mo, arber. Shtyj, arber! Shtyj, më se le! Laj, qëtë, jë më shtyj! A e qite? Mo, e qita! Bravo! Bravo, Arber, 10 euro kur ama PayPal-in ti qaj. Desha! Ku? Bravo! Ta është do të murojt. A, këtu me pakon ma shumë vetë, një vetë, Arber, ishim përzisht tu. Po dhe? Thirëmi tjerë, kom në të shukë që e në tjashtit. Ani, hajdi, thiri mo më bërë, ku jënë ata. Ku o finishi? Finish line për shijet, zamrat e mi. Finish line, enter at first. Shkojmë edhe me një map tjetër. U këthymë edhe me këtë gardë fundit. Une, Lisi, edhe Arbri, me këtë video. Diçka ka në qëtë që tu. Hajde. Sa është ajo që e komendu në? Që ashtu kërë, valo? Që vo? Hu! Ha! Që kjo? Kërë të në da që ishtu me? Zdi! Kjo do të mega ramp, më do këtë shujke, zdi që ka është. Se pas që është, qëri mu... Në sy që e verda. Më shëri sytë në pita! Më shëri sytë në pita! Më shëri sytë në pita! Video! O, shkova dika! Kuku! A pështoj dikush për juve? Qërë, dikush pështoj. Dytë kini pështu, o? Hajë që tash ngullin juve, hani. Jo veç unë e mora, mësë më lëri tretin, ej. Ngullin dika. Jo. Shumë. Video! Unë! Video! Apo më njën. Apo më njën, që ka po kukatë ove, bërë. Kungule, jokre. Kungule! Kalzëm kungule edhe kalzëm atë dhim ti. Qëka po mërë më... O! Kur të eshtë aja të cejeve, shko të ndjallë. Tash bini ju qëtu. Hade, bini. Kuku, betë kungule aje. O! Ku! Ku e mërë ato? Ku jo më hije? Ku jo më hije me pavazhdu, para më do me pavazhdu drejte. O, bre, urzova e. Ku me shku tash, mre? Jeb një full gas, me këtë.
Poslušaj. Oh! Aj, hongra. Sam liš. Aj, hongra, vidjel, je hongra. Je hongra, pred. Hvate, bro! Bro! Deo, cima! Čajem tu bol moj vlog? Jezus, što ve? Mama skaset! Hvate šmej! Ti pšto vata jo? Jo, to on kan pštu. Jo, kan dva... Koš kap pštu? Kan dva dvrt, ali a ju bore spav na pet. Po, a? Orbre fundit, a? Kuku! O, mo! Mo! Mo, mo zbija! Ku? Kuku! O, mo, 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 mo! Mo! Čau, bo, mo, lo! Jebni ga, se im fund! Pred, kad dare ta škumka kthy, ej! Ku? Čara kumka kthy? Puta! Skole, gjuha pa jem. A, mirë, mirë, mirë. Taj, naj, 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 naj. Aaa, ej. Qa bo? Kushko që tu tash? Kur t'kce, qire far shikimi, kurz, far view. Oooo, mo, mo, mo! A, pra, hine që aty t'ja? A? A duhet? A jom dy t'ja, sar, bër, dhe im fund. Dhe im fund me jap gaz, ha? Ha, des... Jo, është t'i qka? Kë lisi, qar fati, pat. Kur të vjen orbi të mërrej, të mërroj ka pet. Ooo, në gjithu, unë dalë mërë vla qëtu. Mo? Ha. Lishtë pëse s'pe bë një gabim. U këthi, ha? Erdhe ardhërë, ardhërë. O, mo, u këthi! O, farë gabimi këmë bo. Hade, hade. Qashtu në vy neve. Po dalën e. Neve në vy ti me bo gabime. Me ardhna. Ma me që më kumë... A laj ri e më re, ti po bon gabime të dush, a laj ri e. Gjim qo jeta. Jeta gjeta, nuk din. Pse o kështu jeta. Plak. Pse o kështu jeta. Kuku. Që të këto trenit. Shinat e trenit. Ej, a mos ta kryj, t'ju presë, nësë me bëtë dënë. Jo, t'i kryj e lirisht. Harrova ma marrë, ej, kuku. Po që ato dhe dhe unë e bëna? Kuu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 u
An. I dyti vend, boli mirë, shok. Më mërë mendje se u ka pëlqyer kjo video. Mos harroni me bosh share, like, comment. Edhe shik. Faleminderit shumë që e këqyre këtë video. Nëse doni me pa video në kalu më shumë thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me na bo sub, klikoni në ajonin prej logove. Unë du me pas sa ju ka pëlqyer kjo video, prekini like edhe bëni një share. Shihem.